Rrudha shqiptare pas viteve 1990 filloi të degradoj, për arsye ekonomike dhe jo vetëm. Njerëzit nisën që të dëmtojnë shinat, vagonat e sinjalistikën e kurudhës. Kështu transporti kurudhor, që ishte kryesori në vend, po zëvendësoi me transportet alternative. Dëmtimet më të mëdha e kurudha i mori nga keq menaxhimi i administratës. Ndër vite, u kryen me qindra mijëra punësime nepotike. Aktualisht, rrjeti kurudhor mbahet me subvencionet e shtetit, por kjo nuk mjafton. Ky dokumentar do të fokusohet tek rrënimi i këtij sistemi në 30 vitet e fundit. Shof udhëtar, treni për Tiranë për 2 minuta niset. Gjatë viteve të diktaturës, lëvizja me tren ishte më e shpejta dhe më e preferuara nga udhëtarët. Kjo për shumë arsye që lidheshin si me mungesën e rrugëve, ashtu edhe të makinave e autobusëve. Edhe transporti mallrave me kurudh ka qenë shumë i rëndësishëm. Para viteve të tranzicionit, transportoheshin rreth 8 milion mallra në vit. Rrjeti kurudhor në sistemin e mëparshëm më nis ushtrinë në gjatësi kryesore prej 447 km vije kurudhore dhe kryesisht ushtri në zonat perëndimore dhe jug lindore të vendit. Dhe pas politikës ekonomike të qeverisë të asaj kohe, shtrirja e rrjetit kurudhor u bë si nevojë e transportit kryesisht të madrave, mineraleve për industrinë ushqimore, pra për të shërbyer kryesisht transportit madra, por njëkohësisht shërbimit për transportin e udhëtarëve. Ndërsa sot numri i udhëtarëve që përdorin trenin ka rënë ndjeshëm. Ata numërohen me kokra, vetëm gjatë sezonit veror. Mesatarisht për rreth 2 vitet e fundit ne kemi qenë rreth 170 udhëtarë në ditë, mesatarja. Ndërsa për sezonin veror, pra frekuentimi që vjen nga plazhi i Durrësit dhe Golemit, kemi pas rreth 400 udhëtarë mesatarë ditore. Pra për periudhën korrik-gusht, ky numër rritet, sepse edhe zona e Kashajit dhe Vorës, edhe zona e Elbasanit, Peqin, Rrogozhin, Kavaj frekuentojnë plazhin e Durrësit dhe plazhin e Golemit. Por, fakti është që e kurudha para viteve 90 kishte më shumë standard se sa sot. Investime dhe mirëmbajtja e kurudhës nuk u la asnjëherë në arres. Ajo ishte cilësuar si një nga shtyllat kryesore si për lëvizjen e udhëtarëve, ashtu edhe të mallrave. Le të kthehemi pak pas në kohë dhe të shohim se kur u ndërtua e kurudha e parë në Shqipëri. Ushtria austro-hungareze gjatë viteve 1916-17 ka ndërtuar për herë të parë e kurudhën në vendin tonë. I gjithë rrjeti kurudhor ishte rreth 400 km i gjatë dhe linja quhej Dekoville. Lëvizja e trenave bëhej me lokomotiva të vogla avulli dhe në linja të shkurtra edhe me kafsh. Mbas çlirimit të Shqipërisë, ndërtimi e kurudhës u realizua në përshtatje me nevojat e jetesës së vendit, industrisë, minierave, bujqësisë dhe eksport-importit. Linja e parë ndërtuar ka qenë ajo Durrës-Peqin, me gjatësi 44 km në vitin 1947. Në vitin 1948, filloi ndërtimi i linjës e kurudhore Durrës-Tiranë, rreth 33 km dhe përfundoi në vitin 1949. Kështu vit pas viti, u ndërtua i gjithë rrjeti e kurudhor që ka sot vendi ynë. Në vitin 1950 përfundoi ndërtimi e kurudhës Peqin-Elbasan, 33 km. Shumë e rrallë në vitin 1963 përfundoi ndërtimi e kurudhës Vor-Laç me gjatësi 29 km. Në vitin 1968
u ndërtua vije udhëtore Rogozhin-Fier me gjatësi 53 km. Në 72-shin u ndërtua vije udhëtore Elbasan-Librasht, vijoj me ndërtimin e rrugës Elbasan-Brenjas. Ndërtimi i fundit është ai linjës Milot-Rëshen që përfundoi në 1987. Ajo ishte rreth 25 km. Por sot, kjo linjë nuk ekziston, pasi mbi trupin e saj të trases është ndërtuar autostrada Milot-Kukës. Koha e artë e kurudhës në Shqipëri filloi të binte pas viteve 90. Trenat që dikur gëlonin nga udhëtarët do të mbeteshin bosh. Trenat do të kishin më të shkëlqimin dhe fisnikërinë e dikurshme. Njerëzit preferojnë të udhëtojnë me autobusa për arsye se ndihen më komod dhe janë më të përpikt në orar. Nëse përpara treni ishte me orar, tani autobusët nisën çdo gjysore nga Durrësi në drejtim Tiranës dhe Anasjellë, kurse treni nuk e ka këtë komoditet të respektimit grafikut dhe për më tepër, ulja e investimeve, lënia pas dore e investimeve në transportin e kurudhor, bëri që treguesi teknik si të mjeteve lëvizshme, ashtu të infrastrukturës së kurudhore të bie në parametra shumë të ulët. Sot trenat e ne lëvizin me 20, 25, 30 km/h, kurse mjetet lëvizshme janë me tregues shumë të ulët tekniko-ekonomik dhe shfrytzues tyre. Le të bëjmë një krahasim për të kujtuar se si ka qenë më parë transporti kurudhor dhe si është sot. Para viteve 90, godinat e stacioneve ishin në gjendje të mirë. Kishte sistem komandimi me drita. Hyrja e dalje e trenave në stacionet bëhej me semafor sipas ngjyrave. Kishte sistem ndërlidhjesh që lidhej çdo stacion me dispečerin qendrore. Kishte edhe një ndërlidhje telefonike që lidheshin kalesat në nivel për të siguruar lëvizjen e sigurt të trenave. Pas viteve 90, godinat e stacioneve janë shkatruar. Kushtet në trena lënë për të dëshiruar. Xhamat thyer, e stolat të shkatruar, është pamja që të ofrohet sot brenda një treni. Ndërsa sa i përket sinjalistikës së kurudhës, nuk ka mbetur më asgjë. Pothuajse gjithçka është shkatruar në sistemin e kurudhor. Shumë vagon u vodhën dhe u çuan për skrap. Mbas vitit 1992, me ndryshimet politike që ndodhen, me futjen e ekonomisë tregut, privatizimi i shumë sektore të transportit, sidomos atij automobilistik, dhe ajo që është më theksuara, disproporcioni theksuar i investimeve të dhënë në transport rrugor ndaj këtij kurudhor, bëri që kërkesa të binte për transport rrugor. Top Story ka zhvilluar një udhëtim me tren për të sjellë nga afër realitetin. Udhëtimi nuk ishte çdo ditë, ashtu siç ishin vite më parë. Kjo pasi nuk ka udhëtar dhe kostot e kurudhës janë shumë të larta. Kemi qenë nga tërmeti i nëndorë, disa 6 nëndorë, kemi ndërprer lëvizjen e trajnë në segmentin kryesor Vor-Shkodër, para arsye të dëmtimit të një ure e kurudhore në segmentin Milot-Mamurës, dhe aktualisht ne transportin e udhëtarëve të realizojmë në segmentin kurudhor Kashar-Durrës dhe Durrës-Elbasan. Pamjet që po shihni i përkasin stacionit të trenit në Durrës. Përveç amortizimit nga mungesa e investimeve, kjo godinë është e rrezikshme edhe nga dëmtimi që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit 2019. Ekipi Top Story po nis udhëtimin me tren. Në
Nostalgjia për një udhëtim të tillë nuk mund të shprehet me fjalë. Udhëtimi i parë me tren është gjithmonë i paharrueshëm. Megjithatë, nostalgjia zbehet me pamjet që shpalosen para nesh. Vagonët e trenit janë në gjendje të mjeruar. Xhamat e dritareve të thyer. Në verë ndihet shumë vapa, e në dimër i ftohti. Ndërkohë që edhe shpejtësia e trenit është shumë e ulët për shkak të amortizimit të linjës. Atëherë ishte shpejtësia që lëvizshim neve me 60 km/h. Kurse tashi varet është amortizuar shumë linja dhe ne tashi ikim me 30 km/h. Edhe vene me 15, me 5, me 10. Udhëtimi me tren, kryesisht vitet e fundit, është parë si një mundësi për shtresat në nevojë. Ky transport ka pasur dhe ka frekuentim nga shtresat nevojë sociale, sidomos të zonës së Shkodrës, nga segmentet nga Laçi në Shkodër, nga Elbasani në Durrës dhe për sezonin veror frekuentimi i plazhit Durrësit Golemit nga qytetarë të zonës së Kashajit Vorës dhe të Elbasanit të Rrogozhinit Kavajës. Por pavarësisht kësaj, ka ende nostalgjik që e duan trenin. Kjo është një zonjë rreth 70 vjeç. Ajo na tregon se ka udhëtuar gjithmonë me tren. Më përpara ka qenë më shumë njerëz edhe më mirë të gjithë hypshin tren. Kurse tash me që u ndërpret një kohë e gjatë, njerëzit u larguan, po prap njerëzit e duan trenin, se treni ka dhe çmimin më të lirë, edhe e rehatshëm është. Edhe për këtë çift të moshuarish, treni vijon të mbetet zgjidhja e tyre më e mirë. Ne preferoj tren, qysh kur është vunë lëvizje treni, qysh kur kam qenë djali i ri, unë kam udhëtuar me tren. Qysh minin e kom pas qif treni, edhe tani ashtu e kam. Përveç nostalgjisë që kanë këta të moshuar për trenin, është edhe çmimi. Bileta e udhëtimit me tren është shumë herë më e lirë se biletat e udhëtimit me autobus, furgon apo taksi. Është më ekonomik se e ka biletën më të lirë njën, parja. E dyta, je më qetësi. Treni është më me lëvërdi ekonomike, më siguri, gjithat mira treni i ka. Çmimet e biletave nuk vendosen nga hekurua shqiptare, por vendosen nga qeveria shqiptare. Dhe ne operojmë me çmimet e biletave të vitit 2007. Këto çmime biletash janë akoma në fuqi dhe janë çmime domethënë përgjigje shtresave nevojë. Ne nuk mund të themi të vendosim çmimet që kanë autot. Ato kanë tjetër komoditet, kanë tjetër shpejtësi lëvizje dhe kohë udhëtimi dhe ne nuk kemi në këtë lloj kushtesh konkurrencë. Dhe nuk mund lindi nevoja sot që ne të rishikojmë çmimet e biletave. Pra ne të propozojmë që të shikojmë çmimet, se përdesa ne nuk jemi dominues në treg dhe nuk kemi si e kërkojmë. Ne kapacitetet shfrytëzuese të mjeteve korridore pas vagonëve ne nuk i kemi maksimal. Pra ne arrim sot, mund të arrim në pikun ton, mund të arrim në shfrytëzim kapaciteti ke 30%, 40%. Treni mbetet i rëndësishëm edhe për punonjësit e saj. Ata nuk pranojnë ta braktisin trenin, edhe pse është katandisur në një gjendje të mjerueshme. I son 34 vjetë, unë kam ardhë sa kam mbaruar gjimnazin, jam rritur këtu, tani ku të shkoj? Si kohën e veri, e si tashi, lokomotivat po këto janë. Po këto tashi nuk janë ekonomike. Për arsye se këto janë për 1350 kuaj fuqi. Këto janë për trenat për shembull kesh mbi 1000 ton, 1500 ton. Nga Durrësit i tregjesh për në Elbasan, edhe nga Elbasani për Durrës. Kjo zonjë, që dhe pak kohë i ka mbetur për të dalë në pension, kujton me nostalgji vitet e arta të udhëtimit me tren. Ishte koha kur çdo vagon kishte deri në 100 udhëtar. Para viteve 90, faktikisht para viteve deri para viteve 97, ka patur shumë ngarkesë, trenat lëvizin me 12-13 vagona, kur ishte shtu në diel arrinin dhe 18 vagona. Ka pasur goxha rrymë udhëtarësh, një vagon mund të merrte rreth 100 persona. Sa mbas viteve 97, hyn në rrugë linjat autobusëve, hyn makinat private, normalisht njerëzit mendojnë për më mirë.
Udhëtimi u bë pak i rrezikshëm, por treni po kalonte në një zonë të banuar. Dikush aty qëlloi me gur drejt xhamave të trenit. Ishte një lloj trendi trashëguar nga vitet e para të demokracisë, për të goditur trenin sa herë që kalonte. Nuk e shpresosha që të bëhet në këtë gjendje. Se edhe fëmia im më ma po xhamin ashtu unë e dënoj. Kam shku ke gota në Greqi, trenat janë, inshallah, ti shofësh knaqës shpirtit. Më të mira ka qenë më përpara, po sot janë prish. Ke që nana, se kush i ka bërë këto punë se dim, po inshallah do na vinë ditë më të mira. Puna për makinistin e trenit është vështirësuar më shumë. Kjo për shkak se janë hapur shumë ndalesa të palishme. Stresi dhe frika rriten tek ta makinist sa herë që afrohen një kalimi të tillë. Problemi është me këto kalesat e palishme. Me këto kemi pas gjithmonë gjatë këtyre viteve nga 90 deri tash shumë problem. Me rregulla ka, nuk duhet me i leju, kurse komunat edhe zonat këto uraleve, me fjalë, këto nuk na pyesin neve. Edhe ne i kemi hequr e kurudha gjithmonë, ja ka prishur ditën, kurse natën janë mbushur prapë. Udhtimi ton po i vjen fundi. Ne zbresim dhe lëm trenin që të rrëshqas nga dalë larg nesh. Kuptohet që udhtimi i tij nuk do të jetë shumë i gjatë, pasi shinat pas Elbasanit janë të dëmtuara dhe jashtë funksionit. E kurudha shqiptare, dikur një aset me rëndësi të madhe, ka një amortizim teje të lartë që shkon deri në 80%. Transporti brendshëm dhe ai i pasagjerëve ka rënë në shifra të papërfillshme. Borxhet e mbartura llogariten në miliona euro. Ndërkohë, pas prishjes së stacionit të trenit në Tiranë, edhe transporti pasagjerëve ka patur rënje drastike. Fillim vitit 90 që shkonte rreth 10.000 udhëtarë në ditë, pastaj edhe duke rënë, nga vitet 95, 96, 97, arriti domethënë ke 5.000, 6.000 udhëtarë në ditë. Mori një rritje prapë numri udhëtarëve me transport rrugor në vitin 2001 që shkoi gati në 7.300 udhëtarë në ditë. Kjo edhe si pasojë investimit që u bën në mjet transporti, pra hyn në vagone domethënë të importuar nga Italia, rreth 24 vagonë. Pastaj me kalimin e viteve filloi të reduktohet ky numër udhëtarësh me kurrë, sepse pati edhe dëmtime të infrastrukturës së kurrëdore. Si shihet, ka një ulje të të ardhurave nga transporti udhëtarëve nga viti 2013, pas mbylljes së stacionit të Tiranës nga Bashkia. Në transportin e udhëtarëve, trenat janë të ngadaltë. Vagonët kanë një cilësi shumë të dobët dhe nuk janë koherent për tregun e sotëm të transportit. Gjatë gjithë këtyre viteve, e kurudha është parë si një kalb beteje që përdornin partitë politike. Herë si premtime në prag fushatash, herë duke guxuar me firmosje marrëveshjesh. Në vitin 2005, kur ishte kryeministër Fatos Nano, nisi projektin e ndërtimit e kurudhës. Vetëm 2 muaj e gjysmë para zgjedhjeve, Nano firmosi një kontratë me kompaninë General Electric për projektin me vlerë 74 milion euro për ndërtimin e një linje e kurudhore që do të lidhte Tiranën me Kavajën. Nuk ka dyshim se pa një sistem e kurudhor nuk mund të realizohet integrimi i rrjetit të transporteve, pra dhe i tregut kombëtar, pra nuk mund të shfrytëzohet as pozicioni i favorshëm gjeostrategjik i vendit dhe me që është debat sensitiv, nuk mund ndërtohet as korridori 8 pa sistemin e kurudhor. Por pas zgjedhjeve, 2 muaj e gjysmë pas firmosjes së kontratës, kur në pushtet erdhi Sali Berisha, e anulloi këtë projekt. Anullimi bëri që kompania General Electric të hedhë në gjyq qeverinë shqiptare, proces të cilin e fitoi.
Përjedhoi, gjykata dënoi qeverinë me një gjop prej 20 milion dollarësh, si pagesë që duhet të bënte për kompensimin e dëmit që është shkaktuar kompanisë amerikane. Në vitin 2016, u dhanë me koncesion për 25 vite 2 linja e kurrëdhore, Pallsh-Fier dhe Fier-Vlorë. Vlera e investimit që ishte parashikuar në periudhën 5 vjeçare për vënie në funksionim të plotë të kësaj linje ishte 2.43 miliard lek. Ndër vite, betejë mes palëve ka vijuar. Disa premtonin linjën Tiranë-Pekin e disa të tjerë trenin elektrik. Por e vërteta është që sot ne kemi një ekurudhë të rënuar, madje ajo është në kufit e mbijetesës. Në 2017 kemi gjetë një hamulli me borgje të shpërndara të hekurudhave të post komuniste, 91-95, ndarja e hekurudhave jugoslave, kemi bën një seleksionim të gjithë borgjeve, t'i rakordojmë të borgje dhe të paktën nesër të ketë një dokument që unë i kam borgj këtij këtë, ky më ka këtë, po jo letra pa fund, rëmuj të pa sistemume. Në këto kushte ku hekurudha ishte zhytur në borxhe dhe vetë nuk gjeneronte të ardhura, ndërhyri shteti. Prej vitit 2007, hekurudha është mbajtur fal subvencionit të dhënë nga buxheti. Që është e vërteta, hekurudha po mbijeton në saj subvencionit që jep shteti. Se të ardhurat që kërkojnë nga transporti udhëtarëve dhe mallit janë shumë por nuk plotëson absolutisht rreth 25% të shpenzimeve të fondit të pagave si shoqënjarët për materiale të domosdoshme që ajo ka për transport, siç është karburanti. Kështu që subvencioni është një nga format që hekurudha sot po mbijeton. Po nuk është formë e mirë. Në dy studimet që kanë bërë tuaj dhe kanë ngritur me të madhe që subvencioni duhet kthehet me investime në hekurudhë. Këto subvencione janë dhënë duke devijuar në shkelje të ligjit si fond pagash për qindra punonjës. Çdo vit, qeveria shqiptare i akordon shoqërisë Hekurudha Shqiptare rreth 400 milion lek subvencion për rimbursimin e biletave të udhëtarëve. Për gjatë 13 viteve, llogaritet një vlerë prej më shumë se 46 milion eurosh në total. Sipas një raporti të kontrollit të lartë të shtetit, rezulton se Hekurudha ka marrë 1.2 miliard lek gjatë viteve 2014-2017. Këto para janë shpenzuar për paga dhe sigurime shoqërore, në kundërshtim me disiplinën buxhetore dhe legjislacionin përkatës. Auditi i kontrollit të lartë të shtetit zbuloi gjithashtu se ndërsa pretendon se është në kolaps ekonomik, Hekurudha kishte tejkalim të numrit të punonjësve. Në vitet më të lavdishme që ka pas Hekurudha, flas vitin 85 sipër që u mori vendimi për intensifikimin e transportit rregullor, Hekurudha shkoi 10.200 punonjës dhe ishte e shtrirë në të gjithë Shqipërinë. Por një numër të lartë punësimesh kishte edhe gjatë viteve që Hekurudha nuk funksiononte në të gjithë vendin. Më pas, nisi faza e shkurtimeve. Mbas viteve 90 që filloi rënja e treguesve transport malltar, Hekurudha filloi duke u zvogluar. Në vitin 1994, Hekurudha është bërë një studim nga Saj Consult, që është nga Banka Botërore, një shoqëri irlandeze, bëri një studim për modernizimin e Hekurudhës shqiptare. Ai bëri një radiografi të jashtëzakonshme të gjendjes së Hekurudhës dhe parashikoi perspektivën e Hekurudhës shqiptare. Në atë material që doli dhe me vendim qeverie, u parashikonte një sasi investime çdo vit për rimbëkëmbjen dhe numrin e njerëzve që duhet të largohesh nga puna. E vetme gjë që ndodhi, edhe ka ndodhur deri më sot, Hekurudha ka bërë atë që ka pasur në dorë, që ka zvogluar fuqipunëtorë çdo vit me nga 200-150 veta. Sot aktualisht janë 990 veta. Punonjësit e Hekurudhës në gjithë këto vite tranzicion janë ankuar për problemet e tyre financiare. Sipas tyre, pagat janë qesharake. Kështu, në vitin 2017, përfaqësuesi dhe sindikatës së transportit hekurudhor kërkuan rritje të pagës minimale sipas kategorisë, rritjen e subvencionit për Hekurudhën, hapjen e fronteve të reja të punës, si dhe vënien eficiencë të Hekurudhës shqiptare. Problemet janë anashkalimi i qeverisë për rregullimin e pagave të Hekurudhës shqiptare, punonjësit të Hekurudhës shqiptare, paga minimale dhe paga sipas kategorisë veçësisë dhe vjetësisë punës. Gjë e cila ka kaluar me indignat shumë të madhe nga punonjësit e Hekurudhës. Qoftë si qeveria shqiptare nuk do mori masë që Hekurudhën ta vënë në eficiencë plot, atëherë
Sindikata Punojës Transport e Grullë dhe përshkallëzoj kërkesën e saj në gjithë mjetët demokratike e brigji. Por edhe sot, punojësit e Kurudhës ankohen se kanë paga qesharake. 78% e gjithë punojësve të Kurudhës e kanë pagën sa paga mesatare Shqipërisë, me fjalë, rreth 240.000 lekë, me pak të ulët. Mashinistët e ne paguajnë me rroga shumë minimale që janë njerëz që drejtojnë një 2.000 ton mall, krahas rrezikut që kanë gjatë punës tyre. Kam rrogën 270.000 lekë. Hiq siguracionet, hiq ato, unë marr 230.000 lekë. Gati 100.000 lekë mi har rruga që shkoj e vi me makinë. Çfarë ngelet më për çun shtëpi? Paga shumë e ulët ajo. Unë si mashinist jam paguar paktën para se me hy 300.000 lekë që i vjetër në fuqi, unë jam paguar 275.000 lekë në muaj, pag bazë. Sistemi i kurudhor në Shqipëri, simboli i lëvizjes së udhëtarëve gjatë sistemit komunist, në inventarin e saj numëron 25 lokomotiva, 66 vagon udhëtarësh dhe 225 vagona mallrash. Në vitin 2018, kontrolli i lartë i shtetit bëri kallëzim në prokurori për faktin se subvencioni është përdorur për paga dhe sigurimet shoqërore. Por, gjykata e mbylli këtë çështje, pasi nuk e konsideroi si shpërdorim detyre. Punojësit e Kurudhës kanë bërë këto pagesa për të mos lejuar mbylljen e Kurudhës. Që Kurudha të qëndrojë në këmbë, nuk duhen të paguhen vetëm pagat e punëtorëve. Në të njëjtën kohë, duhet të investohet si dhe të mirëmbahet rrjeti. Konkretisht, nga viti 2013 janë bërë këto investime. Megjithëse investimet e planifikuara kanë shfaqur një trend në rritje, përsëri ato janë në nivele të ulta. Kjo pasi nevojat për të investuar në linjën e kurudhore në mjete të rejse dhe ato transportuese janë rreth 5 herë më të larta. Nëse shohim strategjinë kombëtare të transportit të qeverisë shqiptare, thuhet se nevoja që ka sektori e Kurudhës janë në masën e 5.99 milion euro në vit. Ndërkohë që shuma e dhënë mesatarisht do vit është 1.2 milion euro. Në diskutimin e buxhetit të vitit 2020, Ministria e Financave kishte hequr buxhetin për e Kurudhën, edhe pse ishte arritur marrëveshja e financimit me Bergh. Pas një lufte të gjatë për gjetur financimin e asaj e Kurudhe, pas muajsh në pritje të no objection nga Berghi, sot gjendemi para faktit që ne nuk po mundemi të vazhdojmë këtë projekt për shkak të fondit që është prerë për vitin 2020. Në këtë pjesë të tretë, do të ndalemi pak më gjatë tek transporti kurudhor i mallrave. Një shërbim ky që nëse do të kishte investime do të gjeneronte më shumë të ardhura. Aktualisht, transporti i mallrave kryhet me kurudhat jashtë, kryesisht ato lindore. Kryejmë transporte me kurudhat homologe jashtë, kryesisht lindore, me kurudhën serbe, që kemi marrëdhënie në përqindjen më të madhe të volumit punës, kemi me kurudhën polake për transportin e sheqerit që përdoret sheqerit ushqimor dhe me kurudhën hungareze për sa i përket transportit vajt. Ndër vite, ka patur tkurje edhe në këtë njësitë e Kurudhës. Tkurja ka qenë në personel dhe në investime. Respekti ndaj e Kurudhës ka qenë edhe në investime, edhe mirëmbajtje të mjeteve, mirëmbajtje të lokomotivave. Ndërsa tani po shohim një investim nga shteti shqiptar. As në linja, as në vagona, ne po punojmë me vagonat e huaj që vinë nga jashtë. Vagonat tonë që kemi pas, që kanë qenë gjendje më të mirë se këta, ne kemi çu për skrap. I kemi shkri në Elbasan. Në vend që të punoheshim edhe administrata. E kurudhore ka punu mbrapsht me këtë drejtim. Në vend që punoheshim me vagonat tonë, po punojmë me vagonat e huaj. Puna për transportin e mallrave është përqendruar në 4 rajone: në Veri, në stacionin e Bajzës, në Fier, në Elbasan dhe në Durrës. Më funksional është stacioni i Veriut që bën shkëmbimet me malin e Zi.
Bas marrëveshjes 2012-s mes 5 ministrive të Malizzi dhe 5 ministrive tonë, aty përpunohet është stacioni përbashkë, Tuzi, ku grupet e praktikave, si të palës malazeze dhe si të palës shqiptare, kryejnë gjithë dokumentacionin komercial, doganor, fitosanitar, e tjerë që ka lidhje me dokumentin komercial, që është marrja dhe dorëzimi i trenave, në bazë standardeve, siç bëhet përpunimi në stacionet homologe ndërkombëtare. Lokomotiva dhe vagonet janë të vjetër. Shpejtësia e trenit ka rënë. Ndërkohë kjo ka rritur edhe kostot e transportit, pasi mjetet amortizuara shpenzojnë më tepër karburant. Nuk them se është nostalgji për atë kohë, po Hekurulla ka qenë shumë më mirë në atë kohë se sa është sot. Sepse atje u bëshin investime, shpejtësia ka qenë më e lartë e trenave, por sot nuk janë bërë shumë investime në për linja dhe kena shumë pengesa, kena ullje shpejtësisë, sepse janë kalp traversat, janë konsumu shinat, edhe kështu që rrezikojmë. Do më thonë, është ullë lëvizja, nga 20-60 që ka qenë përpara, ka shku edhe me 5 km në orë në shumë vende. Mos më thonë, në 60% të rrugës kena ullje shpejtësie. Ka 7 lokomotiva që janë aktive, janë në punë, janë gjendje gatishmëri teknike të markës qeke dhe janë dhe 5 në magazinim përkohshëm. Për sa i përket vagonave, ne disponojmë 234 vagonë të llojeve të ndryshme. Janë VS Polak, markat SN5-a, Pananta, Platform, që në vitet e vonshme kanë qenë përdorur për transportin e qimentos, kryesisht për paleta, prodhim shqiptar. Dhe disa vagone tjera, prodhim kinez e tjera. Në punë ne kemi aktualisht vagonat Pananta, që janë vagonat tonë. Pas viteve 90, problemi i Hekurudhës është edhe me pronarët e tokës. Shumë herë, ata krijojnë konflikte duke pretenduar se toka ku janë shinat është e tyre. Tani ndryshimet dihet, që shka në thënjishi që doli privatizimi, Hekurudha ka ato problemet e veta, sepse po del pronari tokës kudo. Aktualisht këtu ku jemi, na kanë ikë disa firma, Letrës Higjienike, Vaj Forjol dhe shkarkohet në stacionet tjera. Për shembull, Vaj Forjol shkarkohet në Milot. Letra ka hikë prej këtu, ka shku Milot. Se këtu dilte pronari tokës dhe thot, është toka ime, s'do kalosh këtu. Kemi pas këto probleme, po megjithatë prap ne po mjetojmë. Nuk janë vetëm pronarët e tokës shqetësimi kryesor. Një tjetër problem janë ndërtuesit e palishëm. Ata kanë ngritur banesa afër shinave të trenit duke shkelur ligjin. Pamjet që jeni duke parë i takojnë qytetit e Elbasanit. Ndërtimet janë shumë afër me shinat. I njëjti problem është edhe në stacionin e Gjormit në Laç. Këtu shohim një shtëpi që muri i saj rrethues është pothuajse ngjitur me shinat e trenit. Pak më tutje, po në afërsi të shinave, është ndërtuar edhe godina e një biznesi. Edhe pse këto ndërtime nuk legalizohen, ato vijojnë të jenë shqetësim dhe rrezik për trenin. Janë shumë afër ndërtimet të palishme dhe janë shumë afër me Hekurullën, gjë që është e palejueshme. Po ta shohësh edhe ne, i bim si reno se ashtu dhe ndagjojnë me gur. Ti shohësh xhamat e lokomotivës flasin vet, shihni. Po ti shohësh, ata janë të gjitha të thyera. Problemi nuk mbaron me ndërtimin afërsi të shinave të trenit. Banorët duan të kenë edhe rrugë. Kështu, ata bëjnë kalime të jashtëligjshme që bëhen shkak për aksidente. Janë hapur dhe kalime mbi vijën e kurudhore në mënyrë të palishme, pa u miratuar nga organet përkatëse. Tu jemi në një kryqëzim hekurudhor të jashtëligjshëm, ndërtuar pa miratim të Hekurudhës shqiptare, për interesat të komunitetit, është bërë dhe asfaltimi i rrugës nga Bashkia e Durrësit. Normalisht ky si kryqëzim mund të evitohesh nëpërmjet hapjes së 2 rrugëve paralele nga 2 anët e vijës hekurudhore dhe të lidhet me kryqëzimin hekurudhor që është 400 metra më poshtë, i cili është i ruajtur me shërbim 24 orë, i siguruar me tradhë dhe me njerëz. Duke qenë që ka kalesa të palishme, ne jemi mundu që ti bëjmë një evidentim të tyre kalesave, cilat janë më problematike dhe të marrim disa masa me instancat përkatëse për t'i penguar këto kalesa
ose për t'ju mundësu kalimin nëse është i nevojshëm dhe s'ka alternativë tjetër. Dhe për të shmangë këto problematika, me qenë senata nuk e ka lëvizjen e ditës, ne kemi mendu dhe kemi vendosur që trenat e mallit që lëvizin nga porti Durrësit në drejtim të Elbasanit dhe të Fierit, i kemi menduar që të lëvizim gjatë natës. Rreth 190 kalime të kësaj kategorie janë hapur ndër vite. Referuar ligjit dhe kodit rrugor, distanca minimale mes dy kryqëzimeve nuk duhet jetë më pak se 2.5 km. Unë për fat mirë, gjatë këtyre 30 vjetë e demokracisë nuk kam pas asnjë aksident, dhe tash. Shqyr kam pas fat, më kanë ndihmu Zoti. Kurse shokët e mi kanë pas. Me këto kalesat e palishme janë futur momentalisht, sidomos brenda shesh i herë ajo aty është shumë problemi i herë. Sa herë ka prishur e Kurullë, ata prapë komuna e ka mush prapë. Njerëzit duhet të mësohen me Kurullën. Treni nuk të fal. Treni nuk të fal. Ky është, i kena 1000 ton mrapa dhe frenimi don 500 metra për të frenu. Ai kur del befasisht, nuk kena çaj bëjmë ne. Një herë më doli në verë, pa pritur autobusi me turista i Kosovës dhe një plam ka pështu, unë jam bë me zemër aty. S'mund të imagjinosh që të mysjesh 40 veta. Nuk zbatohet ligji. Sepse po të shkosh nga Bajza deri në Shkodër, mund të kesh 20-30 kalesa. Çdo shtëpi po bë kalesën e vet. Po ndërto shtëpinë po bë kalesën. Edhe këtu, ajo shtëpia atje s'ka pas rrugë. Pse? Jam zoti tokës, do bëj rrugë. Në gjithë botën nuk ka rrugë në Kurull. Vetëm rrugë të miratuar me ligj. Tu ligjin e bëma ligji, nuk e bën shteti. Por me të gjitha kushtet e vështira dhe pagat e ulta që ka shërbimi i Korudhës, ka edhe të rinj që kanë zgjedhur të punojnë aty. Ky është Gerti Oti, djali i një prej mekanistëve të parë shqiptar, i rritur me dashurinë për trenin, ndoqi kursin për ndihmës makinist. Kam kryer kursin e spërndimës mashinist në Durrës. E Kurullën ne kam nostalgji, do të thonë edhe prej babës, edhe babën e kam mashinist tonë jetën, në port mashinista që ka dalë prej Durrësit. Nëse bëjmë një krahasim të Kurullës shqiptare me atë të rajonit, situata lë për të dëshiruar. Pastaj, zhgënjimi është edhe më i madh nëse e krahasojmë edhe me vendet e Europës apo botës. Madje, edhe Kosova e ka e Kurullën shumë më të mirë. E Kurulla shqiptare në krahasim me e Kurullën e Kosovës dhe me e Kurullën e Malezi, është si dita me natë. Atje punohet me sinjalistik. Këtu ka qenë sinjalistika, kur Kosova s'kishte. Tani Kosova është më mirë se sa ne, se është katruar çdo gjë. Këtu ka qenë sinjalistika në këtë stacion kur punoheshin edhe 60-70 vagona, 80 vagona. Të që të dali sa ndaj shpejtësia më ullët, ata kanë me 80 në orë. Ne kena nga Bajza dhe në Kufje kena me 35 maksimumi. Atje ndryshon 100%, atje s'ka një fije barit, atje është gjitha kushtet, atje kanë uniforma të rregullta. Çdo gjë kanë shumë më mirë se ne, edhe një shtet më i vogël se ne. Dhe që e kanë njoftë se Kurullën mësë, që kanë punu me rregulloret e Kurullës shqiptare. Shqipëria e renditet e 67 në botë, në listën me 127 shtete për nga gjatësia rrjetit e kurudhor për popullsi. Njëkohësisht, është edhe në listën atyre vendeve që aktualisht nuk e ofrojnë të shërbim. Sektori e kurudhor ka degeneruar tërësisht, sidomos në 10 vitet e fundit, duke e bërë sektori më pak i zhvilluar dhe më pak të rregjës në Ballkanin Perëndimor. Në Europë, dënësia e kurudhave është shumë e lartë, pasi ato shërbejnë si mjet i rëndësishëm për komunikimin mes vendeve të Bashkimit Evropian. Mungesa e klientëve, si pasojë e infrastrukturës dobët, si pasojë mungesës e investimit mjet televisëse, ka bërë që edhe klientat të spostohen. Por nëse ti e merr e Kurullën, si që ka bota, dhe e sheh me syrin e transportit të rregullt, Kurulla është shumë më ekologjike, është shumë më e pastër, heqin nga rruga disa tonazhe që e prishin rrugën në ato akse.
Por, pavarësisht të gjitha këtyre, transporti mallrave nuk është ndalur. Njësia e biznesit mallit, nëse të ardhat e vetëm, i disponon vetëm për vetëm, arrin që ta mbaj vetëm e vetë. Në stacionin e Gjormit, po mbërrin një tren nga Serbia. Ai është i ngarkuar me skrap dhe do të niset për në metalurgjikun e Elbasanit. Po proponohen 24 vagona, janë të mineralit skrap, po shkarkohen, origjina është nga Serbia dhe janë në destinacion të Kurumit. Kompania Kurum po kryen evadimin nga ajo pikë e Gjormit drejtim destinacionit që siç është kombinati metalurgjik. Pra furnizohet edhe nga porti, furnizohet edhe me auto. Duke parë këto pamjet e kurudhës shqiptare, natyrshëm të kap trishtimi. Por ende ka shpresë, pasi po shohim një projekt të ri. Vetëm pak ditë më parë, u nënshkrua marrëveshja për ndërtimin e linjës së re Tiranë-Rinas-Durrës. Mas shumë vitesh lobimi, negocimi, tenderi dhe finalizimi, ne arritëm të nënshkruajmë këtë kontratë tepër të rëndësishme, jo vetëm për kurudhat shqiptare, por edhe për qeverinë shqiptare. Dhe tashmë jemi gati të nisim fazën e parë të këtij projekti, që është revizionimi i dizajnit, i projektit detajuar inxhinierik, sepse kontraktori parashikon një kontrakt me çelësa në dorë, që do të thotë design and build, pra bën revizionimin e projektit dhe e implementon. Kostoja totale e projektit është 90.5 milion euro. Përveç Huaz nga Bergj, kjo kosto do të financohet edhe nga granti prej 35.4 milion eurosh i Bashkimit Evropian. Granti që është akorduar nga Bashkimi Evropian është 35.4 milion euro, ndërsa kredia e butë që është marrë në Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim është 36.87 milion euro. Pra, gjithë pjesa e zbatimit të punimeve civile është rreth 70 milion euro, përfshirë 14 milion euro 20% të TVSH-s, përfshirë dhe 1 milion euro që janë parashikuar nga qeveria shqiptare për shpërosimet. Pra, gjithë pjesa e ndërtimit është 84 plus 1 milion TVSH, 85 milion euro. Diferenca janë asistenca teknike, shërbime konsulente, projektit e detajuar inxhinierike dhe forcim kapacitetesh institucional. Projekti parashikon rehabilitimin e linjës ekzistuese nga stacioni qendror i Durrësit deri në vendodhjen e ardhshme të terminalit të transportit publik të Tiranës. Linja e re kurudhore që do të ndërtohet do të jetë 5.7 km dhe do të bëjë lidhjen me aeroportin e Rinasit. Linja kurudhore që është nisur kontrata është 34 km është linja ekzistuese nga stacioni Durrësit, që është kilometri 0, deri në stacionin e terminalit publik Tiranë. Dhe 5.7 km përafërsisht, 5.6, është linja degëzimit të ri e kurudhore nga zona e Domjes, ku do të krijohet trekëndshje kurudhor, deri në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës në Rinas. Pra, gjithë projekti që do të zhvillohet është rreth 40 km e tem, 39.6 km. Me projektin e ri, do të zvoglohet distanca kohore midis Tiranës dhe Durrësit, ndërsa nga Tirana në aeroportin e Rinasit do të jetë vetëm 12 minuta. Lëvizja qytetare nga Tirana në Durrës dhe në Sjeltas me një lëvizje ekspres, pra direkte, pa ndalesa është rreth 22 minuta. Nëse do të kemi lëvizje, ne jemi duke hartuar tashmë planin e operimit të udhëtarëve. Dhe nëse do kemi lëvizje të ndërmjetshme, pra rajonale që do të ndalojnë në stacionet përkatëse, ky duhet të shkojë diku te 28 deri 29 minuta sipas ndalesave. Për sa i përket lëvizjes nga Tirana në aeroportin e Rinasit, parashikohet për afër 12 minutash lëvizja sepse 8 kilometra është lëvizja me tren dhe ana Sjeltas. Kurse nga Durrësi në aeroportin e Rinasit parashikohet rreth 18 minuta. Linja e re kurudhore do të ndikojë në mënyrë të konsiderueshme edhe në krijimin e vendeve të reja të punës, pasi parashikohen që të punësohen rreth 2200 punonjës. Ndërkohë që kursimet nga përdorimi i kurudhës, krahasuar me përdorimin e automjeteve private, do të jenë rreth 55 milion euro në vit. Në garë me 22 kompani, u shpall fituese kompania italiane INC SpA. Fazën e shprehjes së interesit ishin rreth 45 që shprehen interes, por ata që aplikuan pastaj së fundi ishin 22.
Më tutje pastaj u seleksionuan sipas procedurave të Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, sipas procedurave të FIDIK-ut dhe sipas procedurave të ligjit shqiptar që arritën deri në finalizim. Ishin 10 kompani që u shortlistuan, pra që plotësuan kriteret, 6 sollën ofertë dhe së fundi pastaj 3 u erdhën në fazën finale për dhënien e ofertës financiare, ku oferta më e lirë u shpall fituese pas shumë filtrave dhe përzgjedhjeve teknike të bëra së bashku me Ministrinë e Infrastrukturës dhe me Bankën Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Sipas parashikimeve kontraktuale, punimet do të përmbyllen brenda një afati 30 mujor, ose thon ndryshe, në verën e vitit 2023. Nga data 3 shkurt që është nënshkruar kontrata me kontraktorin, ai ka për detyrë 6 mujorin e parë të hartojë projektin e detajuar final inxhinierik, dhe me njëherë 20 muaj ka fazën e implementimit, pra të zbatimit të punimeve civile dhe elektromekanike, dhe 4 mujosh i fundit është periudha e testimit dhe komisionimit, pra vendosja në punë e linjës, pra në një total për 30 muajsh. Në këtë dokumentar, sollëm një pjesë të historisë së rrënimit të kurudhës shqiptare. Mbase jemi vendi vetëm në Europë që nuk kemi një transport normal e kurudhor, dhe kjo jo për fajt të qytetarëve. Po shtet po Hekurulli nuk ka. Hekurulli do ta bëjnë se s'bën.